Duhet apo jo të ruash bukën në frigorifer? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ka aq shumë këshilla nga specialistët për këtë pyetje, sa shpesh herë janë edhe kontradiktore. Siç dihet, frigoriferi është shpikur për të mbajtur ushqimet e freskëta dhe mbajtja e bukës aty është një nga këshillat që shpesh herë është marrë mirë qen, por në fakt, nuk është kështu, sipas një studimi të fundit në Britani. Specialistët kanë arritur në përfundimin se arsyeja pse buka nuk duhet ruajtur në frigorifer fshihet tek nisështeja që përdoret për gatimin e saj, e cila ndryshon sipas temperaturave. Ruajtja e bukës në frigorifer kristalizon nisështen dhe pasi ajo bie në temperatur ambienti, kthehet në gjendjen e mëparshme. Nisështeja e bukës ndryshon kombinim dhe pasi ngrohet, modifikohet sërish duke e bërë bukën edhe më të fortë. Ky proces largon shijen e bukës dhe i humbet freskinë asaj në një kohë më të shkurtër. Çfarë duhet bërë për të ruajtur më gjatë bukën? Një nga specialistët e studimit, David Norman, këshillon që mënyra më e mirë për ta mbajtur bukën të freskët është të mos e blesh atë me feta, sepse kështu ajo thahet më ngadalë. Gjatë vaktit pret vetëm disa feta, aq sa do të konsumosh, dhe pjesën tjetër e le të paprerë, në rast se sasia e bukës është e madhe dhe do ta ruash në frigorifer. Mënyra më e mirë për të ndaluar procesin e rikristalizimit të nisështes është ta futësh në një enë hermetike ose në një qese.